Qarku i Gjirokastës ka nisur të krye aktiviteti normal pas një vendimit të gjykatës që ka zgjidhur përfundimisht mosmarrveshjet mes demokratëve dhe socialistëve për kreun e këtij institucioni. Që prej zgjedhjeve vendore, Qarku kishte bllokuar marrjen e vendimeve për shkak të përplasjeve për mënyrën e zgjedhjes së kryetarit. Këshilli i Qarkut që përfshin Gjirokastën, Tepelenën dhe Përmetin pritet të nisë tani ristrukturimin e administratës, një proces që ka përfshirë gjerësisht njësitë vendore në Shqipëri pas zgjedhjeve për pushtetin vendor të vitit të shkuar. Megjithatë, të dy forcat politike lëshojnë kritika ndaj njëra tjetrës për situatën e administratë vëzhguesit e pavarur, vërejnë se fryma partiake dhe militante nga të dy krahët vazhdojnë të udhëheqë krimin e stafeve të njësive vendore, duke cënuar profesionalizmin e administratës. Ndërkaq në Gjirokastë, drejtuese e bashkisë po vlerësojnë se investimet e këtij viti me financimet e qeverisë vendore pritet të përqendrohen kryesisht në projektet komunitare. Nënkryetari i bashkisë Gjirokastës Vangel Muça thot se do të jenë rreth 900.000 dollar që do të përdoren për përmirësimet mjediseve në qytet, si dhe infrastrukturën e brendshme rrugore. Financimet janë nga të ardhurat e bashkisë së qytetit. Këto fonde janë në masën 90 milion lek të reja dhe përbëjnë një paket goxha të konsiderueshme me investime në drejtim të infrastrukturës rrugore, të mirëmbajtjes mjediseve shkollore dhe rekonstruksionit të mjediseve të shkollave, si dhe rritjes së cilësisë së shërbimeve ndaj komunitetit. Zoti Muço thot më tej se bashkia ka një interesim edhe për mirësime në qendrën historike e pasuri botërore e UNESCO-s. Investimet sipas tij shinojnë mbështetjen e sektorit turistik. Patyshim pjesë e programit investime për dorimit të fondeve publike është edhe qendra historike me mjediset e saj në drejtim të infrastrukturës rrugore, mirëmbajtjes rrugëve me kaldrëm, të mirëmbajtjes dhe shtimit sipërfaqe të gjelbërta në shpatet e Kalas së Gjirokastës, si dhe urbanizimit të shpateve të Kalas së Gjirokastës, dhe elementë të tjerë dekorativ me ndryqimin dekorativ që mendohet të jetë një nga investimet më të sukseshme të këtij viti në qendrën historike. Mungesa e investimeve dy vitet e fundit ka thelluar problemet me mirëmbajtjen e banesave historike, ndërkohë që për këtë vit një financim nga buxheti i shtetit do të përfshi restaurime në disa prej shtëpive monumentale që rrezikojnë të shemben. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.